Haide-ne, haide. Haide, că nu. Ha, a, jes në dëshim. Ja jemi në Dyrlon dhe ura këtu, ka përzejme, po ikim nga restoranti, këtu është Jamili, Mehmeti, Gjezia, Plumi, Matane, Grat janë këtu. Na ke marrë vendin. Dhe më një, kaluam mirë shumë. Po e mori vesh në zhmija, do thënë, na ke marrë vendin, dhe na të noj. Ja, dhe shi për incizojme me këtezën. Shumë mirë. Ha? Shashin e evra, vjeme, gjithë e ljubë. Da bëjmë një foto atje ti bëjmë tani. Să ne ieșim în